Çfarë kemi rreth diellit tjetër përveç tokës? Zhvillime teknologjike po ndikojnë edhe tek mënyrat e reja të edukimit të nxënësve. Qendra inovative kualifikuese EduAct Albania, që fëmijët e të rinjt të qëndrojnë larg veseve, po aplikon disa projekte mbi shkencën dhe teknologjinë. Aktiviteti i fundit ka përfshirë grup moshën nga 6 deri në 18 vjeç, ku sipas drejtores ekzekutive Mirjeta Domi, do t'i shërbejë të ardhmes së tyre. Realizohet në bashkëpunim me Science on Stage Europe, ku ne realizojmë projekte për shkencën në lidhje me Science on Stage. Dhe eventi sot në lidhje me programimin, ku fëmijet të grup moshave nga 6 deri në 18 vjeç të fillojnë edukimin për përdorimin e teknologjisë dhe kryesisht me programimin. Në qoftë se një fëmijë fillon nga mosha 6 të programojë, mendojmë që ardhmja e atyre fëmijëve është ndryshe nga të tjerët, meqë sot është koha vërtet e teknologjisë dhe ardhmja do jetë shumë më mirë, mendoj. Ky bashkëpunim me Science on Stage Europe, mendoj që qendrës inovative kualifikuese do t'i krijojë një bashkëpunim vërtet të suksesshëm ku fëmijët tanë të përfaqësohen shumë mirë si gjithë fëmijët e tjerë në Europë. Me zhvillimin e vazhdueshëm të teknologjisë informative, jeta ka ndryshuar në çdo fushë të jetës dhe këto aktivitete për pjesëmarrësit sjellin mundësi shumë të mira, sa një prej mësueseve. Universi është sa i magjishëm, aq edhe misterioz dhe qëllimi ynë ishte të thërrisnim në këtë iniciativë dhe në këtë mundësi për ta njohur universin edhe fëmijët e vendit tonë. Në këto iniciativa europiane të cilat sigurisht sjellin mundësi shumë të mira për t'i angazhuar dhe për t'i drejtuar drejt kësaj fushe që në fakt është jo shumë e cekur në vendin tonë. Fal teknologjisë, programeve kompjuterike dhe lëndve mësimore, nxënësit zbulojnë misteri që nga hapësirat e largëta e derit e thellësisë të oqeanit.